Tash veç t'ju tregoj diçka. Këtu janë disa karta. Aha. Disa karta. Çfarë po doni? Që le ta kryjmë shpërndarjen bikena. Këto? Brik, hajde. Janë taco spicy këto. Jo. Si hajde do të më? Okej, dëgjoni. Këtu në kuti janë disa karta të cilat duhet me u marrë në rënditje. Do më thonë ka krahu orar. Secila kartë, do më thënë e merr të parën, tjetri e merr me radhë, me radhë, me radhë. Nuk duhet me u përzi kartat, në asnjë formë. Okej? Është rregull e vllait madh që s'ban mi përzi kartat. Veç me rend, çka të vjen. Po. Po e filloj unë. Lëri kartat aty. Okej, duhet m'u çu me i marrë pra vetë. Sipas krahut. Sipas krahut orar. Është ta la zarfin qëtu. Okej. Me një me kartë. O, zot, s'po muj me mshel, veç një sekund. Po e marrë të parën. Dhe provo, dhe. Jo, më beson. Po. Unë e kam sfidë. Bëj një deklaratë dashurie false për dikë. S'ta marrë edhe në atas, dashuri false për dikë, po. Miri, që nga dita e parë që t'kam pa, m'u ke dok shumë, nuk e di, do më thonë, sytë e tu më kanë verbu. Mënyra se si flet, si argumenton gjërat, më ke bo për veti. Qa thura? Mënyra se ti fle, është amazing. Po se s'je afru në ditë, më. Mënyra se si ti shtrihesh në krevat. Ja fut kot. Më emocionon, ë? Nuk e di, do me thonë, Miri. Nëse mush, e mush. Mjekra jote, Miri, është mjekra më e bukur në botë. Kush do që don me pas mjekrën si tonë, veç lodhet kot. Ime është më e mira, po. Unë këtë deklaratë e bëj sot për ty. Jo, bo, bo. Mos e beso për deshe. Tash ndjehemi emocionuar, o vlla, nuk e di tash. Ma, mos. Sfidë. Zgjidh që janë patos të preferuar dhe merr një kartë bonus. A, do më thonë, okej. E imja preferuar ka qenë gjithmonë ky klasiku dhe marr një kartë bonus. No, okej. Sfidë, ndërro stilin e të folurit për 10 minuta. Ho, po. Vështirë. Stilin e të folurit? Po, pra, të dhe këtë. Që more, që tash unë e ndroj stilin e të folurit, që çka me bo, kena ardhë në Big Brother për me fitu që këtë sfidë. E që tash, me mu, e di gjithë qysh si ua qetë, ju kamunoni shpesh herë, po me mu nuk muneni se unë veç ju aftof. Kështu që... Ata një gjojnë, po Hashim. 10 minuta, s'kam mbaru. Mos e... 10 minuta si... Këtëja, 10 minuta për vlla. Normale. Imito banorin që të bezdis më shumë. Oh. Që? Hajde. More vesh Selin. More vesh, ti i ofenduse. Se ti i ofenduse më e madhe këtu mrena. Allah, hile, m'len rahat. Se ty të kam zerë ofenduse, para gjithë Shqipnis, ty. Po, marrë. Më Krejt, familjen ma ke sha, krejt malësor. Jo, more, Vajzë e pis, vajzë e pis, familja jote, Allah, hile, lem rahat. Allah, hile. Allah, hile, lem rahat. Më shurdhafshti mu. Më shurdhafshti mu. Tararan, ku po tutna? Këtu në zime i mitu, vllai madh. Hajde ty del në i... Parën, Briken. E, është me fat. Fatin e debit. Lexoja. Zime. Dush me lexu. Qa është sfida, qa është me? Krijon një dram të vogël në shtëpi. No, gati e këti. A thot aty sfida, qa është me? Vogël shumë. Ua, si e bërë këtë? Si e bërë, turp të kesh, turp të kesh. In love with India. Si s'të vjen zor, si s'të vjen zor. Turp e faqezes. In love with Dhe se India. bukur duket dhe kështu. Jo. Jo, ama jo. Po kanë po. Si s'të vjen zor. Që bre, Briken. Që do me thonë me tup disponimin. Na hup e krejt disponimin. Më shurdhafshtim. Më shurdhafshtim. Deshta me bo diçka tjetër, po e riskoj mjova. Hajde mirë. Sa, inshallah nuk është përgjigja për ty. Bëj një deklaratë false atë ti. Na, okej. Sfidë. Ha disa patos nga pako pa përdorur duart. Ua, shumë e fort. Merre një të vogël qele edhe veç haje kështu. Jo, kështu, kështu. E kam këtu. Ja. Atëhere. U, të ta lej atje? Jo, maj, maj. Maj, veç hape Ti këto. rush, ti bash kolektiv për malin. Pulli ke... Ke dapolinë. Po, pa përdor duart, lejnë divan. Lejnë divan, lejnë divan. Duart mrapa. Do është duhet. Ja, pa përdorur duart. Pa mjo, duart ishin kështu. Ja, ja, ja. Jo, jo, lejnë divan. Po ti e tu e maj. Do më thënë si ashtu, mirë. Nuk është si Po, balla miri ato, mos miri divan. Atëhere bëjmë kështu. Ja sa bukur, ja. Ja. Disa, disa. Po pra, disa, po vazhdoj. Çfarë të bëj? Ma të mirë. Faleminderit. A mirë, Të mjafton, mjafton. të bëjë mirë nga bukur. Pa ma se s'm shofi më nga thyaj. Lutem, mos e dëmton mjekrën, mos Ja, e. patosat e Hajde, Roxhi. Këndo një këngë për një panor të zgjedhur nga të tjerët ku të integrosh papas. Mirin. Për mirin. Për mirin. Mirin freestyle. Jam ka pas pa, na përmend Selinin, po jetos, për të dy mirin e e bëjmë, pa Ring. E bo tos. vetë ai diet. Una të dua edhe ti e do. Quhet patos. Roger, vendos mikrofonin. O, po, po. I bën xhep. Mos këno pa lekra. Una të dua edhe ti e do. Quhet patos, por jo nga patosi. Aty tek fieri. Ne jemi patos, ne jemi mbretër, kur do kemi në një tjetër, vetëm patos, si në Lagos, Nigeris, Somalis, të Shqipërisë, të Kosovës, jemi patos, si jehon, gjithmonë, me mirin, of West Side, Family, Baby, Okej. ku kam azi, Okej. se Selini. Okej. Pa se do E të kam vite fjala përballë, fatos, jeti. patos, fatos. Pa mirë pra tash, si jam rapisti e. Qeros. Qeros. Kokos. Sfid. Thuaj dy të vërteta një gënjeshtër. Bravo. A Prap do të me doli gjetë ti. ju apo? Gënjeshtën e ke sigurt, vazhdo. Dy të Se do vërteta. të e gjetë ne, po. Më thuhet gënjeshtër Ty për tri mua? sene na e gjojnë atë gënjeshtër. Po dhe pa, do të me gjetë, a veç me, po do Na të me do të me gjetë garant. gjetë. Okej, veç pak të menoj. A vazhdo. Mama dhia. Se, e, A don? Ma hell mu një për këtë, kuqe. Haj. Thank you. I kum bo Tash disa basta, fry. i kum bo disa pushime shumë të gjata veç vet jashtë shtetit, pa shoqëri. Qysh, qysh, qa I ke? kum bo disa pushime jashtë shtetit vet, pa shoqëri, do të thonë veç vet. Gënjeshtër disa pushime Po jashtë prit, shtetit. më Jo, është disa maroj, ditë o, pushime. Ka dalë se si kum kryt gënjeshtër. Shpak më tërë. Do t'i thotë tre. Para se me hy në Big Brother e kom shkel një macë me kërë. Gënjeshtër. Pa ne të ka e stërs. Unë po flas tash, se po zgjedh çka më ju tregu. Edhe Vllau jem martohet me 18 prill. E para është e vërtetë, e gënjeshtër e drejta Jo, vërtet. e para gënjeshtër. Jo, e para s'është gënjeshtër. Vërtet, ka bërë gënjeshtër, pushim vërtet. Me rëndë se ç'është. Ti? Unë them e para vërtet, e dyta gënjeshtër, e treta vërtet. Ti? Po, E para gënjeshtër. E treta është e vërtet një herë, se ne ke thënë vet. Edhe e dyta e vërtet, e para gënjeshtër. E para gënjeshtër. Ti? Vërtet. Çka e vërtet? E treta, e dyta gënjeshtra, e para vërtet. Okej, nuk kam shkel macë me Dhe për pushimet e ka thënë disa herë Big Brother që ka bërë pushime vetë. Ka thënë, bëj. Po, A do ishim i qikë shumë kundra, apo si do bëjmë? Tash mos e ke shkel gabim. A mendon ti se Mos e kjo shkel gabim, kërkush se shkel me ka. Faktikisht macën nuk e shkel dot. Atëherë, Është shumë e vështirë. Ha një pako të vogël, patos me spec djegës dhe nomino dikë të bëjë njëjtën gjë. Unë dhe ai dhe Miri nominoj. Nuk është Me qëse djegës, nuk i han. Beso bëj. Çdo fatele, nuk është. Nuk është tokën. Nuk janë të djegësta. Urdhro? Janë sweet chili. Të ta hedh? Nuk është si ato tjerat, mirë. Jo, jo. Hiq, hiq s'është, hiq. Pse nuk e hajmë me spec djegësa? Unë ati i dim. Po s'janë djegësa. Nuk është. Nuk është si ato dy tjerat. Jo, ato janë ma. Ha një pako të vogël patos duke qeshur pa ndalur. O, bo, bo. O, po, po, ama se ti ke qeshur. Ama mos- Është shumë loud. Mateo e ki këtu, Mateo. Maroj atë? Hapur. Po maroj atë. Po, ma, hapi tjetër më se të kemi si do. Më na mbytësh. e. O, bo. Do të kishe shkuar ti më shumë gjatë. Kujdes sa për në Ti që ku të gjë. Sa një I dulën ta O budall. O, i dha dhurata. Doli dhuratë. Jo, pyetje mundet më kanë. Atëherë, cila është gënjeshtra më e madhe që ke thënë brenda, nëse nuk do të përgjigjesh, ha dy pako të vogla patos. Finisht. Ha, ha më mirë ato pakës. Ha. Atëherë, një ndër gënjeshtrat që e kam thënë këtu mrena ka qenë momenti kur ja kam nisë me unë njoftë me Mateon, edhe kitë më pyet që a ki pëlqim për Mateon, a ki pëlqim për Mateon, unë fakt kam pas pëlqim për Mateon, po thosha që s'kam pëlqim për Mateon. Kështu që kjo është një gënjeshtër që kam Gënjeshtër thënë mbi gënjeshtër. këtu mrena. Gënjeshtër mbi rrënë. Qa deklarat. Ja, unë e kam thënë për herë, ka pëlqim për zotë. A ke dy a një? Gënjeshtër mbi gënjeshtër. Ose do haj dy patos, Ah, ose dy do thoj patos, një po. gënjeshtër. Pas ke ba namin, pas ka rrejt edhe për produksionin që më kanë ba këtë ka ba se ma keni pru. Ja, të ta ka të shumë të tash. Lene tash. Kur ja kam nisë me unë njoftë me Mateon, tha. Hajde. Ja, tash i do vi, direkt. Po, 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 po. Po, bukuroshi, Po, po, jo, direkt. hajde. Direkt. Ushqim me patos një nga banorët si bebe. A deshe. A deshe. Pranoj sfidën. Ej, jalapeno, jalapeno, këto të Okej, mlaja. pete, Që pranoj janë spicy. sfidën, Këto të mlaja spicy. Dhe Top. Selin, Janë sigur këto. I jo, han jo, to. janë spicy Si ato. dush, kë dush. Ato Po i han ajo dhe. ato green o zemra. Po i han, i han gjitha, i han. Qa do t'dire, I han apo? Kë dush, unë. Jepja si bebe. Bravo Miri. Fillim pra se a ma dha atje. Jepi Edhe tha, fratelo. hajde shpejt. Jepi fratelo si bebe. Çuku, çuku, çuku. Çuku, Nuk qesh ajo se. jepi fratelo, jepi. Nuk e merr, tash nuk e Ashtu. ha. Aeroplani. Mm. Ah. Am. Hajde, hajde. Duhet me hangër. Duhet të respektu pakës. Mi bas janë qipsa. Jo, Aeroplani. po respekton pakës. Po respektohet pakës. Hape gojën, hape gojën. Mm. Respektohet pakës, jo gocë. Unë di si, unë di si, unë di si hapet goja, po. Jo, Nuk do t'ja bëj. duhet me Se më nxjerr me zarf zi. E di si hapet goja. Ti mbyll unë. Zarfin, zarfin. Respektohet Ja, mbyll gojën. Do ta hash apo jo? O, ka dalë se Do ta hash apo jo? O, nuk kam pjegërsira, veç pak, kanë hanë veç pime. Bravo mirë, bravo mirë. Që, që me, me gjentileza, na. Bravo mirë. Bravo. Pjegërsirave s'kanë. Zorra atë që kishin nevojë. Po, e nxora. Një kjo që ka shumë. Po, po, Janë të leksa shumë vetëm të një po i hanë ato. Jalapeno, aha. po. Jalapeno janë shumë të mira. Hajde. Bëj një reklam 30 sekonda për Patos. Patos, chipsat më të mirë në Shqipëri dhe gjithë Ballkanin. Patos, që vinë apostafat të importuar nga një kompani shumë e respektuar. Patos, që janë flavored njësoj sikur kallamoçi. Kallamoçi do me thanë misri. Pra, bëhen një përpunim shumë të bukur mix me këto shijet e mira të spicy, nëse donin çik pikant, këto janë patosit më të mirë. Kemi dhe ato që nuk janë pikant, siç kemi mustardin, siç kemi këtë tacosin, shijen e tacosit, dhe këto hot pepper. Peperi më i ngrohtë që mund të jetë dhe nuk është spicy pikant fare. Patos, gjithmonë, me shije të reja. Ne gjithmonë vim me shije të reja. Ne testojmë se çfarë do konsumeri dhe ne jua bim te tryezat tuaja. Patos, majeni me vete në çantë, majeni me vete në ekskursione, majeni me vete në punë. Çdo njeri ka nevojë për një patos në çdo sekond. Patos, respekte. Bravo. Bravo, hajde. Shëndet. Ranu më shtitje. Si mbin mu këto. Tu mbin Ranu fiks me shtitje. reklamat e patosit. Pyetje, kë ke gjykuar gabim që në fillim të lojës së Big Brother? Sa mirë ke. Gjykimet e mia janë shumë të sakta. Jo, Gab- kënë ke gjyku gabim, do Po, shumë. prit pra se po shpjegohet më Kë ke Bje, gjykuar bje. gabim? Bje të unë, se vetëm unë jam ai që të nxjerr ty jashtë lojës. Bje këtu. Lojtari më i mirë thuj nuk është më. Bje këtu. Kë ke gjyku gabim? Bjere këtu! Bjere të bomba! Thuj e shpejt, kontradiktor, shpejt! Si jam më i mirë, shpejt! Do vëmendje. Shpejt! Mu ke me nxjerr, po cilë ke me nxjerr? Ato i the, janë për jashtë dje. Ata e kanë gjykuar gabim. Normal. Respektohet. Jepe, ma mirë të unë, se, se të unë nuk është burrë për t'i thënë gjatë atyne. E ke të unë të bomba. I shkreti do vëmendje me zor. Bjere ta heq. Veç një Pare, sekond. për Bjere ta heq. Përshtypje ndryshe Pa, fillim ban që mu ke mla me gabuar. fol, se unë e pyetjen pe kuptoj. Po, e, pyetja është atë ti, more. Filloj dhe je fjalin. Kë ke gjykuar gabim që në fillim të lojës së Big Brother? Ë, menoj që e kam gjyku gabim Stenaldon. Realisht nuk e kam gjyku kërkon gabim. Po do ta gjesh një tani sa. Po s'un thamë unë nëse e kam gjyku dikon E tjetër. po mirë, po çfarë u menove Nuk e kot? kam gjyku kërkon gabim. Ta ke thënë Brikenën, the, ka marrë, Brikenën, ka bra. marrë me paragjykimin që Don kush ka ka bërë diçka Kë ke keqe. gjykuar Dhe për shtatë gabim orë e ke në dëgju. Big Brother. Po pra jam Big Brother, pra e ke gjyku Unë që s'e pas kam njoft të burr. Më ke thanë, E ke thanë që këtu kam pas bëri me i tregu që ka shumë vlera Kë prandaj. ke O, gjykuar Zot, gabim ama, që thuaj në emrin e fillim Rogertit të dhe Brikenës, lojës? se këto po E kam vetë- përgjigjen, është Mateo. E kam gjyku prej jashtë që është tip shumë ma i ftoft, ma i paqasshëm, ma Lpirje, lpirje, antisocial. lpirje. Ajo është brenda Ja këtu. kom thonë vet. Jo çka ke çka ke gjyku nga jashtë. Jo, Ajo jo, është- jo, këtu jo ti. Lpirje, lpirje, lpirje. Ulu. Edhe ja kam thonë, Okej. të kam gjyku Ulu. gabim, Le, mbaroj. se kom mendu që është natyrë shumë e Do ftoft, gjëra shumë pozitive, i ai. Se kështu paqasshëm, e shumë ushenekën, e. antisocial. Më ka dalë shumë i qasshëm, Po të shumë njohim, o social. Mateo. Edhe këtë e kundërta e qasoj. Ulu. That's it. Ulu. Në fakt nga ç'me ditë nuk është i ftohtë, Tash, është shumë i ngrohtë. Ju që doni me dëgju emrat e ju, ti dhe Brikena. Jo, ma jo. No, no, ai ka mendimin e vet o burr. Ajtë be leje, po unë ja kom thonë Mateus, të kom gjyku gabim Bëj se një kom mendu reklam kështu. dramatike për Patos, sikur je në film turk. Po po po. Hazreti Sulejman di Patos! Xhanam! Nga këto që... O vllai madh, çan. Film turk, po jo indian. Ne pa në një Di Patos? I xhanam Patos. Karta shabi jadan. Dramatik, dramatik. Ahir, ahir. Ne kusur alla Jackson se mballa Ah, po, drum penxhere. Çok güzel Patos, çok çok Dramatike, güzel dramatike, Patos. o Dramatik moj. Dramatik. Po, Nuk di. Do të qash Mësuj s'di. minimumi. Ahir, Patos. Bërtit si e çmen kur ofendon. Ai xhanam Patos. A kjo është po, bravo. U po meme. Ai xhanam. Hajër, hajër. Kaq për sot. Kjo për mua është gjithmonë my favorite, kjo shija. E para, e Classic vetmja. Për mua, për mua e kuqja. Shite patos si produkt luksi që kushton 5000 euro. Ua. Pas ka gjithë ty, Mateo. Me dokumenta. Hajde. Mega luksi. Shikoni sa e bukur është. Zonja dhe zotrinj, do ju prezantoj sot produktin Ktheje ta më shohim, pra. ekskluziv. Po pusho se po flasun. Pusho. Ktheje ta shohim. Pusho, e pusho, se po flas. Ta blej njëri ashtu aq Po se prit o vlla, prit. Do ju prezantoj sot e produktin më ekskluziv të patos. Ky në pamje të parë mund duket një patos normal, po mjafton të shikoni detajet e të bardhës me të verdhën. Ky nuk është thjesht një patos me mjalë, ky është një patos floriri. Ky është një patos i lirë me grimca floriri dashur miq. Komplet mashtrus. Ky është vet vet luksi. Vet luksi mund ta gjeni vetëm tek patos. Ky patos nuk ka thjesht shijen. Nuk ka thjesht emrin patos. Na rënqetën Ky shet ishin. luksin kudo që ju tuleni, kudo që ju të ushqeni, me këdo që ju të rini, nëse ju keni një patos si ky në dorë, ky tregon pushtet. Ky tregon luks. Fol sa i shtret është Ky tregon mirëqenie. Mishin që e blen në Meksik. Ju jo thjesht do keni flori në duart tuaj, ju do ta hani, ju do ta konsumoni floririn. Ju do ja tregoni floririn kujtdo që jeni ulur në tavolinë, ju do të tregoni pushtetin kujtdo që jeni në tavolinë. Vetëm me patos floriri dhe vetëm, vetëm, vetëm për çmimin 5000 euro. Për 5000 euro ju mund të mund të përfitoni këtë super produkt që është dhe më i vlefshëm se diamanti. 6000. Pse ta vendosni kur ju mund ta konsumoni vetëm patos. Edhe ajo, edhe ajo nuk u frymëzua. Bravo. Patos floriri. Ti ke rrallë. Mi, ashtu do ta shesim si gold se, çfarë do bësh? Po da, ma kujron me floriri. Patos gold, do thoshe. Patos floriri. Floriri, gold. 24 kjo. Bikin gjithë që është. Duhet puthësh nga njëri, ha? Kuku për mu. Me puthje e ke? Ja. Ha, mirë. A për lexove çik? Ah, okay. Bëj një skenë xhelozie për një patos. Okej. Tash, atëherë, së pari po ju tregoj që unë jam në lidhje me këtë patosin e kuq këtu. Unë tashi do i mbyll sytë dhe do shoh se ky patos a më don mu, a nuk më don mu. Kështu që në qoftë se unë e zgjedh, në qoftë se unë e zgjedhi qët patosin, në qoftë se unë e kapi qët patosin, do me thonë që patosi më don mu, në qoftë se nuk e kapi patosi nuk më don. Patosi. A pe sheh, unë i kam thonë që ky patosi nuk më ky patosi nuk më don mu. Tash, këtu pat shumë patosa të kuq, edhe unë i mshela sytë edhe unë desha me gjetë patosin të cilin unë e du shumë, edhe merr në dorë patosi tjetër, se unë e di shumë mirë që ky patosi nuk më don mu, se ky patosi e don shumë këtë patosin e gjelbërt. Edhe më tradhton me këtë patosin e gjelbërt, kështu që ti gjithmonë të kam thonë, pse ti nuk më don mu edhe pse ti nuk erdhe në dorën jo, jo, time, sepse unë desha me të gjetë ty. Gjun Selinën ajo e vlla, se Selin do këtë, kjo do këtë, normal do gjun Selinën. Nisoj si do të pëlqen këtë, do pëlqen Selinën. Mateo, si i patos si ke Mateo. Se sa po tha Selin është më favorite. Ha dy patos, pako të vogël dhe fiton plus një kartë tjetër. Bravo, Mirko. Ha, e njerë. Se ke kartën e shpërblimit edhe pak. Po, pra, po. Edhe veç një kartë. Kush ishin ato këto? Jeshilet ishin, a? Jeshilet, po. Nëse është edhe një kartë, le, mos i haj, ta kapi kartën tjetër Rogerti. Hmm? Nëse ka ngel vetëm një kartë. Po jo më duhet i kartë, më duhet i kartë Po jo tjetër. detyrimisht, nëse i han dy, thot mund të marrësh një tjetër bonus. Nëse nuk i han, se merr tjetrën bonus. Është tjetra aty, kështu që... Nuk do me i hanë. Po, jo, më. Merre tjetër. Natën kur të të E fundi. E, imagjino që ajo do jetë shu. Fiton. Më ka fitu 2000 euro. Patos! Atëherë, uro patosin për këtë mrekulli që kemi këtu. Dhe duhet t'i bësh të gjitha shijet që kemi, duke i thënë gjithë banorëve, patos, patos. Patos jalapeno, patos mustard, patos rolls dhe patos taco. Mirë Shahini, respekte, pra ne kam hangër në Kurristanin, sepse je djalë më e mirë, por me nimën e Selins nuk e kishe ba dot. E çka ke sfida s'të Atëherë. Patos rolls jalapeno lime flavor. Patos rolls. Patos. Ju do thoni rolls. Patos. Në këtë sfidën, jo neve. Ju pra, po duhet. Na lexo pak si është karta, s'po të Po jo pra ta thash. Si është shkruhet në kartë? Uro patosin, duke i bërë banor tjerë, duke thirrë patos, një këngë tëndin. Po, ne do themi vetëm patos. Patos, rolls, patos, Rolls! patos, Rolls! Gjithmonë me jalapeno dhe lime flavor. Patos, Patos. patos, Patos. Briken, patos, Patos. Bianco. rolls, patos, Patos. Rose. patos, Flori. honey and mustard flavor gjithmonë. Edhe dy të fundit kemi. Patos, Patos. Rolls, patos, Rolls. patos, Gjithmonë me hot and pepper spicy, vetëm për Brikena Lajsi. E fundit, kjo është thjesht patos, do bërtasim 5 herë patos. Patos! Patos. Patos! Patos. Patos! Patos. Patos! Patos. Patos! Patos. Gjithmonë taco barhani për mirin. Urime, ti je shpallu fituesi i një çmimi për 1000 euro nga Patos. Vërtet? E she ku shkon e va, he? Ta lexoj? Prit ta lexoj, prit. Emirit. Wow! Respekte Patos! A takon e gjë Ky është fati. Ej, ja. vërtet ashtu? Po pra, ti e konvincate, ky e la nga shpirti bardh dhe bomba. Kjo loja ime, ju dyve, llokum me arra, llokum arrë kokosi. Ti gëzosh vlla. Që të me thanë zemra mirë, e? S'bëhet llaf. Edhe ajo konvinc. Po të faleminderit mo. Ty? Po, se ty unë të Kam thënë faleminderit. Po, pra. Qysh se ka marrë ti, ti je Se di jam çelësi mirë, me suksesit tem. keq. Ti je çelësi suksesit tem. Më bëhet shumë Patos! Respekte Patos! Dëgjo, që kishte Miri i diçka banë aty. bëra 2000 euro. Normal se ishte karta më e veçantë. Shkoj më. Ka bërë dhuratë. Për 1000 euro. Po, urdhë? Sangi dy patos dhe kishte fitoi 1000 euro. Jo, i thash shumë, me qenë se është karta 500 euro për fundit. patos.